edhe ato që kanë bet kanë qenë të internum ose kanë qenë të burgosur. Baba ka shku në qapë të thanës për të mba, nuk e ka një vëllajnë e vetë. Në ullëm në gunjën e puthën tokën shqiptare. Njërëzit ishin të ndamë njëri për tjetrin. Nga gëzimi se si do t'i takojmë njërëzit tanë që kur nuk u kishin parë. Ku jam unë tani, ku kam vënë këmbën, ka qënë kloni. Kloni. Po kur e kalonin kafshët, kafshët shtëpjakët i s'ki qari bënë lopa, përshë unë kalon të... E kalon të lopa, rrë, do shte njëftu që e ka bënë lopa. Gabimin. Dibra, me një emër dhe dy mbiemra, dibër e madhe dhe dibër e vogël. E ndarë nga kufit shtetëror të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, është një nga vendet më të bukura në Trojet e banuara me shqiptar, por edhe një nga vendet me historinë më të trisht. Jemi nisur nga juglindja e Shqipërisë, drejt Strugës dhe më pas dibërës së madhe, duke pasur shumicën e kohës një pasqyrë gjarpëruese të drinit të zi, që rrjedh hierën duke krijuar hapësira të mëdha, në një ngjyrë të thellë të blus me të gjelbrën. Pak më poshtë duket qyteti që njihet për nëntë malet e Dibrës, dhe lumin drini i zi me të gjitha degëzimet e tij mbreslënëse. Tre herë është ndaki territor. Mendoj këtu Troje shqiptare. Njëherë është vëndu kufini në Kumanov, pak ardhë në Grupçin, afër Shkupit e di e kjo kështu, mëndë është ka ardhë në Mavrov, që unë se kam ditë, pas te ka ardhë në Dibër, po edhe këtu është bëhë një farë, pa dresi ka ardhë dheri para vorezën Vakov, ka qenë damje. Prej në Vakov, pjesa e fundit e Dibërës, ka qenë Shqipnia. Mëndë e përsëri qenë dhe akordu, edhe ka ardhë në kufinin që është sot. Luftrat balkanike të viteve 1912-1913 ishin fatkeqe për qytetin që kishte luftuar për të çliruar një herë përgjithmonë nga pushtuesit. Jemi këtu në fshatin Banjisht të Dibrës së Madhe në Maqedoninë e Veriut. Edhe vetë historia e fshatit Banjisht është shumë interesante. Është diskutuar shumë në kohën kur vendosej kufiri, nëse ky fshat do t'i mbetej Shqipërisë apo Serbisë në atë kohë, sepse Serbia e kontrollonte këtë zonë. Dhe kishte sigurisht pretendime territoriale për ta marrë. Nëse shikoni në anën e majtimen, është kufiri midis Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Dhe basmeje duket që këtu duket në fakt pika kufitare e Blatës, nga e cila kalon në Peshkopi. Vetë zona është gjithashtu shumë interesante, sepse në pjesën e kufirit, pra në pjesën brenda kufirit të Shqipërisë, nëse e shikoni me kujtesë, do të shikoni fshatrat e Maqedarës, naturisht fshatrat të banuara, tokat të cilat janë të punuara. Në pjesën tjetër të kufirit, pra në pjesën e cila është tani pjesë e Dibrës Madhe dhe Maqedonisë së Veriut, do të shikoni që ka në fakt vetëm fush dhe duket vetëm pika kufitare, që është pika kufitare e Blatës dhe pjesa tjetër në fakt, nuk mund të shikosh pothuaj asnjë shtëpi. Dibra i dorëzohet mbretërisë serbo-kroato-slovene, si shpërblim pas luftës së parë botërore. Në periudhën 1915-1918, pushtohet nga Bulgarët, dhe nga viti 1929 deri në 1941, ishte pjesë e mbretërisë së Jugosllavisë së parë. Gjatë pushtimit fashist bëhet protektorati i Italisë, dhe me kapitullimin e saj bie në duart e Gjermanisë naziste. Në 1944, pas dy muajsh luft midis frontit antifashist nacional shqiptar dhe forcave gjermane, komunistët e udhëhequr nga Haxhi Leshi çliruan qytetin më 30 gusht 1944. Këtu kemi ardhën që në vitin 1924, babajnë e kam pas oficer në atë kohë, edhe ka qenë toger në Gjendarmerinë, në Gostivarë.
atje forcat e atërshme të thëmi të balistat, ka bë atentat e në evran në gustuar. Por vendosja e komunizmit në Shqipëri dhe Jugoslavi e ktheu Dibrën në Jugoslavi. Kanar, 20 familje kanar në Dibrë, shteti e tërshëm nuk ka pas besim, bas qëlimit, bas luftës, i ka dërgu në Shkup. Pre Shkup i dërgu në Sloveni, pre ku kanë dhanë rukë për në shtetet e bashkomet Amerikës, vetëm njeri ka qeni lërgu për Francë. Qyteti dhe zona përreth që kishte qenë udhkryqi kryesor, ku kalonte Via Egnatia, mbeti e izoluar dhe me pak burime jetese, ndërkohë që pjesa më e madhe e fshatrave të tij mbetën në pjesën brenda Shqipërisë. 3 më e madhe mbetet vendosja e dhunshme e kufirit midis dy Dibrave, veçanërisht pas luftës së dytë botërore, i cili i ndau njerëzit për së gjalli. Ndau nënat me bijat dhe djemt, ndau vëllezër e motra, ndau nën e babë, ndau fëmijët nga prindrit dhe prindrit nga fëmijët. Gjatë komunizmit, me ato nuk imi ëmba si ato janë konsulte, me ndoj janë persona reakcionari ka kusht, i ka shteti i ka ashtë qytin që nuk imi godzu, që edhe ato që kanë betë kanë qenë të internum ose kanë qenë të burgosën. Ne në 78-ën kemi qenë në Tiranë. Kemi qenë një muaj, atje, një muaj gjysë, edhe i pam paka shumë, njerëzit ishin të ndam njëri për tjetrin, familjet, nana fëmijët kënde, ose fëmijat të tjë nana kënde. Fillimisht kemi qenë në 89-ën, me vizë, me që momentin kur na u dha leja të vimë me autobus në vizitë në Tiranë dhe në Durrës, trenet nuk kemi fjetë fare. Nga gëzimi se si do t'i takojmë njerëzit tanë që kur nuk u kishim parë. Ne dhe në përgjithësi shqiptarët, Shqiprinë e kishim idol. Gëzim të madh kishim edhe ditën kur mbritëm në kufi, në qafë thanë, zbritëm nga autobusi, primadën gjimit e në ullëm në gunjën e puthën tokën shqiptare. Ate më bërëm për shtipet e para të një engërsijet pa parë. Në u drejtu një komandant, tha, që bërë një tha ju ati? Ja, të është mbërim të është ullimin në tokën shqiptare dhe ta puthim, të është ata. Që unë i thënë, shkoni në autobusë. Kësaj vuajtje i shtohej edhe e gërësia e diktaturës komuniste në Shqipëri. 27 më mbyll kufini i 26-27 më mbyll kufini i Shqipërisë. Dhe të gjithë ato që ishin në Shqipëri, nga ana e Maqedonisë, filluan që të largohen prej Tiranës ose prej Shqipërisë. Ndërsa të tjerët, ato që mbetën aty, ato u vërgosën. Ndërsa ato ishte edhe Mirxha im Baudini. Ku e çuan pse? Po, në fillim ato e murën, e pyetën çdo ditë, gati çdo ditë, baba nuk e dinte se ku është, pyetën neve parafisin që kishim në Tiranë, pyetën se ku është, si është, ka është, nuk dishin fare ku gjë për atë. Deri në vitin 1967, nuk kemi ditë fare ku gjë për atë. Në 67, ka një letër për Beogradi, në të cilën ka shkruaj që gjyshës i ka shkruaj që djali juj është gjallë. 68 në edhë lajme që është gjallë dhe i kanë liru Mirxhën. Baba ka shku në qapë të thanës për ta mbarë, nuk e ka një vëllaj në vetë. Ka qenë një, si me tha, një tragedi e madhe në babës. Se ka pas 20 kile ka pas kretë. A që dobit ka qenë. Ky këtu është fshati Spas dhe është fshati i fundit para se të shkosh në blat në pikën kufitare, që ndanë Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut, pra Dibrën e Madhe me Dibrën e Vogël. Fshati Spas nëse shihet është i gjithi i boshatisur, pra nuk jeton më asnjëri prej që nga vitet 90. Dhe nuk është vetëm ky fshat, janë pothuaj 8 fshatra të tjerë në zonë kufitare nga pjesa e Maqedonisë e Veriut, pra nga pjesa e Dibrës Madhe, të cilat janë të boshatisura. Arsyeja është afërsia me kufirin me Shqipërinë.
Shikoni rënojat e këtyre shtëpive. Deri para viteve 90, njerëzit kanë banuar këtu, kanë qenë të detyruar të jetojnë natyrisht me leje kufitare. Kalojmë në anën tjetër të kufirit brenda Shqipërisë shtet. Aty ku Zenel Capa, nga familja e Mexhit Capës, na pret në kufi, në Blat. Dajat e Zenelit jetojnë në anën tjetër të kufirit, dhe ai nuk ka arritur t'i shohë deri në vitet 90. Shkëmbimim letrën e në atë kohë, edhe në tregojnë që daja im punonte në Gjermani. Kishte një të ardhmën. Ti punoje në kooperativ? Unë punoje në kooperativ. Kufiri midis dy dibrave ishte i frikshëm në kohën e diktaturës. Telat me gjemba dhe një fjalë që brezat e rinj nuk e din, dhe të vjetrit janë munduar të harojnë, është kloni. Këtu ku jam tani ka qenë kloni. Për ata që janë breza që e kanë përjetuar kohën e diktaturës, e din shumë mirë se çfarë ka qenë kloni. Pra, një le themi rrjet me tela me gjemba dhe me shtylla betoni në për të, të cilët ishin të pakalueshëm. Shumë njerëz kanë humbur jetën në përpjekje pikërisht për ta kaluar atë klon. Ka qenë kloni me shtylla, ka pas edhe sa rrethikime, pastaj në ca vite më vonë bën rrethikim me gjemba në dy krat. Mi fjalë që njeriu ku të futesh te mëvaratis, kishte pengesën atë, kishte pengesën këtu, kishte pengesën atje. Ka qenë tepër vështirë që ta ratiseshe. Dhe me thonë, kjo ka qenë pjesë e klonit. Pjesë e klonit. Klon tjetër ka qenë, me gjëmba. Dhe me thonë, me tela me gjëmba. Këto lidheshin këtu. Telat me gjëmba lidheshin me njëra tjetër. Lidheshin me njëra tjetër, në formë qarku. Tu ngelesht ajo shtyllave, egzistu se 15-20 tela me gjëmba sipër, plus kishte sipër shtyllësh kishte një nëmbëroj, 80 cm metër dhe ajo e mbulume me tela, paralel. Po, njëkohësisht edhe me i tel sinjal, sinjal që jepte po ta prek një, të jepte kontakt, të jepte sinjalin e tij në aparaturë. Shtëpit ishin deri në 3 metra afër klonit, dhe duhet të lajmëronin edhe kur kafshës shtëpiake e kalonin atë. No, ti nuk mund të vije nga ty 30 metra deri këtu? Deri këtu, jo. Ose të bësh atë dyshka, një shkelje, bari, ose të prish një vendin ati, me jerë, jep të sinjale ati, ose të majon për jësi, që është bërë kjo këtu, që është qëllimi ke pasë. Po, kur e kalonin kafshët, kafshë shtëpijakët, i s'ke qari bën lopa, për shumë kalon të... E kalon të lopa, rrë, për do shte njëftu që e ka bë lopa. Gabimin. Ndjeki me Zenelin të gjithë vijën e klonit, i cili e përfshin të fshatin brenda ti, por tokat për të punuar ishin jashtë telave me gjemba. Kloni kishte të ashtu quajtur atë porta, nga ku bujshit me leje të posaçme, dilin në 7 të mëngjezit dhe ktheheshin në 7 të mbrëmjes, në nësyrin vigjëlues të rojave të kufirit. Gjithmonë atë punoshte me 8 orarë, që futësht të mjes, dilë dhe në darkë. Nuk futësht, më kështë televizje tjetër. Ushtarët ishin aty gjithmonë? Ushtarët për vijën e kufirit, kishtë ca ushtarë që punonin këtë klonin, e punonin, e bonin të mamë si shpore që thoshin, po të kalon një, që të kalon një Jugoslavi, kuptoshe që ka hik një armik ose ka bëshkelje kufiri. Ky kufi është ndarë në vitin 1912 dhe është ndarë në ato mënyrat e çuditshme, sikur i është rënë me vizore në hartë. Që do me thënë,
300 metra nga këtu fillon territori që është brenda Maqedonisë së Veriut. Në këtë anë të kufirit është një fshat që quhet Reshan, por edhe fshati në anën tjetër të kufirit quhet Poreshan. Pra, ka qenë i njëjti fshat, të cilin via kufitare e ka ndarë fiks mes për mes. Pra, kanë mbetur në këtë anë të kufirit varezat e fshatit, kanë mbetur një pjesë e tokave, ndërkohë që banorët e Reshanit tokat e tyre për të punuar të vetat i kanë në anën tjetër të kufirit. Por edhe shqiptarët e Reshanit në Maqedoninë e Veriut kanë tokat në këtë pjesë të kufirit. Pra, një lëmsh vizore je në hartë që ka prodhuar këtë realitet që shohim sot. Dy librat kanë vuajtur shumë, nga diktatura, nga komunizmi, nga jugoslavizmi, dhe nga rruga, e cila gjarpëron frikshëm mes malesh. Nëse rruga e Arbrit do të kishte përfunduar si që shpremtuar ai shumë, Dibra dhe Dibranët do të kishin Tiranën një orë gjysmë largë. Ndërsa tani, eci me orë të tëra për të arritur në krye qytetin e zhurmshëm shqiptar. Krye qyteti tjetër që dikur kishte shumicë shqiptare, Shkupi, është 131 kilometra largë. Në çdo rast, Tirana është krye qyteti më i afërt, gjithmonë kur të përfundoj rruga e Arbrit. Po besoj ne jemi optimist, edhe kjo dibra e madhe shpresën e ka ke rruga e Arbrit. Se rruga e Arbrit e lidhen edhe Shkupin me Tiranën 200 km. Të dyja dibrat ka nevojë të rrëzojnë këtë klon të mbetur, rrugën e rrezikshme që më shumë lidh malet se sa zonat e banuara. Kemi qenë në dibër të madhe në Maqedoninë e Veriut dhe në dibërën e vogël, pjesë e Shqipërisë. Në fakt të dyja janë të banuara me shqiptar. Dhe kufiri në mes ka ndarë familjet, ka ndarë njerëzit të cilët nuk u panë për dekada me radhë. Në kohën kur në këtë anë të kufirit ishte diktatur, ndërsa në anën tjetër ishte Jugoslavi. Kloni që i ndante nuk është më, por është problemi i rrugës. Nga Bulqiza deri në Klos, është një rrugë shumë vështirë në fakt për t'u kaluar, shumë e ngusht, me shumë kthesa, shumë problematike, shumë e rezikshme. Nëse rruga do të ishte siç është kjo pjesë, që në fakt është pjesë e rrugës së Arbrit e cila vazhdon të ndërtohet, do të ishte shumë më lehtë për shqiptarët në të dyja anët e kufirit. Të presin dhe të shohim, shpresojnë të shqiptarët në dy anët e kufirit në fakt shpresojnë që kjo rrugë të përfundojë sa më shpejt dhe më në fund të përfundojë, sepse ka pasur shumë premtime dhe deri tani të paktën akoma nuk është përfunduar. Autoritetet kanë premtuar se rruga do të bëhet dhe në të duket që po punohet. Por si që thot një shprehje e urtë Dibrane, nga e thana në të ban, ashtë një mal i tanë, që po të zbrisnin pak më poshtë në jug, do të thoshin, nga e thona në të bërë, është në mes një mal i tërë.